Ku i gjetët këto specat e shtremta? E a qish speca kini mo? Jeti bisti fat. Njeri zgjedh dhe një herë dhe një spec, shef atë qish merr. Pa si nuk e në speca te do t'i zgjedh unë. Po do t'i zgjedhish nëse duhet e ne do t'i peglasish. Do t'i peglas specat, a? Po si? Si dush. Nëse nuk shkoni vetë gjini speca. Duhet ai tjetri të të peglase më erë të ese. Te i duhet një të peglat me se të ju i një hasdiski, që e në tena ju e vogla. Kush do më peglase? Po? Ai djali jem qi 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 nuk e di ku o. Po ku ajnë, kockarnico, kockatet, lu sportska, ajde vje bi tha ati mu të më peglase. Provoni prekni me duar, po do shefni. Ha, ke gjithë but te, se e di unë qysh duhet te të, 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 të peglase, të, të, se u dua që u farova te. Po do farosh si të folish keq. Që kështu, të faron, aj nort. Në keq që të dalë për mas të i të i të. Nëse, haj më më shumë e shumë gaçka, Po, qëro do një spec se pi pares të ka me që qaj specin dur do të lullzue, në roku akshomi, po do në roke në sabaj, hec ma frik, ja qëro do një spec, ja bë do një pon Po tjetër. merë mi që më katet vitet nefi të ta boj ajvarin unë e te. E në vitet nefi e në ala ma bjetem goditën? Kate ato shtrigat e tujat vinë ato komshifkat tujat të ta bojnë të ajvarin e në tani mot për noset se s'din si ta bojnë ajvarin. Kati me ato bon ajvarin, pse më katën mua? Qi që, qi që, qi që, qi që, qi që.